Kumanovsko topole so svojata raspukana zgornina so vekovi i vekovi zjajalo kon neboto, kon oblacite, očekuvajki dožd, za da gi napoji vrativo život polumrtvite rastenija, što bespomošno se potpirale i sušuvale na negovite grapavi pazovi. На Липковската река во близина на Куманово започна првата етапа од работите, во која се изгради Липковската брана, висока 37 метри. Во втората етапа ќе биде подигната уште една брана, наречена Глажња, со висина од 71 метар. Кашу райони и Куманово с навите нименен чине 59, прерта пара упаме у селес. 62 вјет ма вон, системи екзистон ве функционон. Пор дидигат, дукен та етора пар уј. На Глажњ, me syterir mund të shosh që niveli i ujit është shumë më i ulët se kapaciteti i projektuar. Pak më poshtë, liqeni Likovës në vendin janë një lumi. Në hapësirat ku duhet të kishte peshq, tani ka gjurmë të kafshëve të tjera që nuk i përkasin botës ujore. Në fshatrat në ndigat, shumë fusha janë lënë pasdore dhe në to nuk kultivohet asnjë kulturë. Ata që nuk kanë hequr ndonjë nga tokat, ankohen se disa gjëra nuk janë më si dikur. Shkuar më 50%. Unë të thamë 70, ama 50% dhe ma pak se vitet e kalume. Dhe më thonë, ka ndryshu klima këtë na, edhe nuk bëmë të pasulli. Ma herët shemull të kjo ara, unë që e kam pasën 2000 metre, i kam gjithë shemull 500 kile. Shti 0-0. 150 km në jug të Kumanovës është qendra e kulturave kopshtare në vend, fusha e Strumicës. Por edhe atje, fermerët po përballen me ndryshimin e klimës. Visokita temperaturë, znači na Malova, na Cveto i padjet prinos. U dova godina ne smo zadovoljni. Zašto? Zato što mnogo je suša. Ky vit, ndoshta është jashtëzakonisht i thatë, por thatësira të këtilla do të ketë gjithnjë më shpesh. Arsyeja është ndryshimet klimaterike, për të cilat ka një uri edhe profesori në shkollën e mesme bujqësore në Strumicë, Tome Timov. Od godine na godine, znači, klimatskite promjeni vlijat direktno vrës prinosot i kvalitetot na proizvodite, kada procentot može da bide od 10-30% namaluvanje na prinosite i pokri prinosite može da vlijat i vrës kvalitetot na proizvodstvot. Kada kaj piperkite imame opekotini, kaj доматите може да се случи абортус на цветовите. Кај краставиците исто така намалени приноси. Арритја температурава на нивел ботрор, дрет пред дретот апрекин е да вендин тон, фот професор и универзитар Душко Мукаетов. Диели, дјетнје е мај фуќишем, дхе сама пак уј, дикон пикарич на културат бујцоре ќе култивоје на венд. Културишто најмногу ќе страдаат се оние кои што се одведуват на отворено, а најголем дел од нив се гледат на отворено. Така што ако немаме доволно вода да ги наводнуваме, тука најмногу ќе се одрази пред се овоштарството, градинарството, градинарските култури ќе бидат најмногу нормално погодени од климатските промени. Асне чевери не боот упрвшире да ата Македонис, нук му та сил ма шум реше шију, осе температура ма та ульта. Por të gjithë, mund të kontriboj në zvoglimin e emetimeve të gazrave që shkaklojnë ngrohjen globale dhe kështu të zbusin pasojat. Teodora Obradović Grnçarovska nga Ministri e Mjedisit thotë se Maqedonia e Veriut nuk kontribon shumë në emetimin e gazrave serë, por pas miratimit të marveshjes të Parisit dhe strategjisë të veprimin dhe klimës, tashmë dijet se qfar duhet të bërë. Së usvojuvanje të novije dva klucni strateški dokumenti, go trasira me patot за намалување на емисии на стакленички гасови во 5 сектори и предлагаме 63 политики и мерки во едниот документ до 2030 година, а во долгорочната стратегија до 2050 година. Влерсиме ќе се трансформими вендет на ње шоќериме карбон ме то улет, до то кушој ми дис 9,35 милиард евро. Kapaciteti më i madh energjetik në vend, thot Grnçarovska, nuk do të punoj me qymyr pas 6 viteve. To e strateshki pravec, definiran vo nekolko strateshki dokumenti. Site tje dokumenti se konsistentni po megju sebe, isti celi delat i site velat deka јагленот во Битола ке се напушти. Но на праведен начин. Тоа е она што го побаруваме и Европска унија го побарува, така наречена праведна транзиција.
да не се случи губење на работни места на сметка на, на трансформација на горивото. Në se arrit në ulljen e gazrave serë në të gjithë botën, ngrohja globale do të ngadalsohet ose do të ndalet. Klima nuk do të kthehet si çka qenë, kështu që fermerët me siguri do duhet të përshtaten. Ekspertët thonë se ka masa që tashmë duhet të meren për të ruajtur prodhimin. Në e përvin, në që treba, i vëta smisla veki, se napravi edhe napër, edhe në projekt të si zvërshë zoniranje në državata, vëndës në to, кои култури се најпогодни за одредени региони во државата да бидат одгледувани. Тоа е еден прв чекор, потоа изборот на културите и сортите, значи сортите ќе се дека сорти што се поотпорни во однос на суша, во однос на повисоки температури и така натаму. Е, кога тоа ќе се задоволи, тогаш има друга група на мерки, која што се однесува кон директна заштита од климатските промени, како што е, например, веќе рекол Сорчевиот Пригор. Тука се користат така наречени УВ мрежи, со кои што може да се спречи тоа. Потоа има сет на мерки за конзервација на влагата во почвата. Значи покривање со природен вештачки мулч. Да се постават одредени даталогери или тензиометри, каде можеме да влијаеме и да го следиме капацитетот на водата, значи на влажноста на почвата, во кој временски период треба да наводнуваме и со која количина. Ване Начев, и цилика 20 вјеќе култивон тоа нејтен ток, ташма ка апликуар ње пјестата што ќуајторо е маса пр штаце. А и вендоси гилтјерен бин тендат пр тоа збутур температурон кој ка тан бјелат. Мора да ги засенеме. Иначе секи изгора. Ова спаси, ви помага? Да, помага. Одамна користите вакви методи или? Одамна. Ве гјетње ме шум, курсен уј. Капка по капка го систем имаме и заштедуваме многу вода. Иначе така да пуштиме, многу вода бега. 150 km në Veri, në Kumanov, mund të shihen masat të tjera të përshtatjes. Shukri Kadria gjetë një zgjidhje për ndryshimin e klimës. Në vend të kulturave tradicionale, ai mbolli pemë Polonia, një bimë me rritje të shpejt nga Kina, të cilës nuk i pengojnë temperaturat më të larta. Polonia të një kam bjellën që 5 vjetë. Ujë deri se sa të lishojnë rojtë dojnë ujë. Si të lishojnë rojtë, Shti, pinë 16 vetit të nejnë, njëherë mi vadit, banë, di, edhe s'ka t'gallëm. Sa problemu. Nëse bota përfshirë edhe Maqedoninë e Veriut, arrin të arri qëllimet e zvoglimit të gazrave serë, atëherë temperatura mesatare në tokë do të rritëm me 1.5 gradë Celsius, deri në vitin 2040. Nëse nuk veprohet shpejt, rritja temperaturave do të ndodhë edhe më herët. Kështu, në varësi të reagimit global, do të varen edhe masat e përshtatjes lokale, për aq sa është e mundur.